nëse vazhdojnë kështu. Dzem, për të punal të të qërti a shmimeve, so e në atë në shmimet, a ka mundësi pak mali, nëse folim për standarën e tyra që i kemi, të derivatet? Shiko, të derivatet, shmimet nuk varen prej bizneseve, ma shë ati kemi shumë të vogla, Pse? Sepse në Kosovë ka 4 fish pompa, ma shumë se sa ka nevoj të rege. 4 fish? Absolutisht. Dhe të e pas parasysh që atë një pjesë e modhe nuk kanë punë, ata pas pasaj bëjnë lojna me qmimet për mi josh klientet, për këtë arsye, e margjat nuk jenë të ndoja në Kosovë. Sepse ti ndodhë shamu në Gjermani, mre në ditës, 15 me cënë njëzët cënë të ndryshën shmimin. Me në gjësë, kime shkën punë, s'ki qare pa mar, e kime ashtaj, mas ditë e i lirë, e kime dhe thonë ma lirë, e shkën e blinë ma lirë. Qa për do me thonë që nëse kemi jatë lëks me njëzët cënë, me bali vizje, më ditës, asë njerë. Uh, mirë, për kjo më varët pëj takësave në Kosovë dhe me thonë me qëmim jemi Kosova në region është e dyta ma e lira mas Macedonis. Macedonia i ka taksat ma tolta, akcizën, dhe për këtë arsye e ka qëmimin ma të lirës në Kosovë, pas e vjenë Kosova. Ka shi standartet, Mm -hmm. ë, është shtrejt, me thonë, sepse me pagu temi një ndryshim të vogël me vene caktumin e vërëpë, dhe me marë pagën disa fish ma të vogël se ajë, me thonë, është normal që është shtrejt. Mirë po, ë, kjo nuk më varët për i bizniseve, po më varët për i taksave, une me nëjë se me gjithat shmimet janë korekte, sepse standardi nuk është të nëjë dalim të madhë asë në Sërbi, asë Shqipëri, asë në Malzi, asë në Bosnje, ata e mashtrej se si Kosova, për këtë arsye me thonë në qytetarët e Kosovës nuk mundën mua në ku që kanë takësat e mëdhaja dhe që me thonë për paguishmi në shtrejtë.